persona por libre o no, no se trata de mantener una transición. No me parece que no se trate de que el trabajo responde a su interés que tenga, pero que sea que el mundo se acerque, no me interesa no se trata de una información que tenga un secreto que se trate de. Në vizej do më zdoshmërim që ka qyteti, shëgjeria e rënë, komunitetet që e përbërë këte qytet dhe këtë vënd për qytetarë dhe qytetare të dejë. Sepse t'jesh një njeri i mirë, nuk do të thotë t'jesh një qytetarë i mirë. Një qytetarë i mirë është më shumë se një njeri i mirë. Është një njeri që nuk jeton më vete dhe për vete, por jeton me tjerët dhe sigurisht nuk haron se përveç ti dhe vetes ti duhet bëj edhe për tjerët. Ky rjet është një bashkim individësh të lirë dhe mbi të gjitha ka një vlerë shumë të madhe si bashkim se përbëhet nga nxënës dhe nxënëse që janë vërtet të dalluar në shkollat e tyre, gjë që i jep një cilësi që do të bëjë rjetin vërtet jo vetëm funksional në kuptimin e kontributit vullnetar, por edhe ndikues, unë e bindur për këtë. Në